Youtuberi bleu Ferrarin e ri për 421,000 dollarë e prishi që në ditën e parë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një Ferrari i ri nuk e kishte jetën e gjatë, pasi u gjen në duart të Youtuberit të njohur. Sipas mediave të huaja, Youtuberi Jake Paul pagoi 421,000 dollarë, rreth 385,000 euro, për një Ferrari të ri 296 GB. A i zgjodhi kopjen e verdhë dhe menjëherë pas dorëzimit u nis me makinën e tij për ta provuar atë. Por fati nuk ishte me të dhe as veturën e tij, pasi siç thuhet e prishi atë që në ditën e parë. Në të njëjtën kohë, është qartë se makina nuk është pjesë e një koleksioni të ardhshëm, por ai e bleu për ta shijuar dhe sigurisht për të rritur popularitetin e saj në rrjetet sociale. Bëhet fjalë për një Ferrari 296 GB mjaft të mahnitshëm, i cili nga 0-100 km arrin për 2.7 sekonda dhe ka një shpejtësi maksimale mbi 320 km. Është e paqartë nëse Jake e rregulloi supermakinën apo thjesht e parkoi në garazhin e rezidencës së tij të re prej 15 milion dollarësh,